para să mi-a felu vedea ea. Te ishtam ju kalzu që vedea ea nuk është Kate real. Dhe me thonë një nsenet të imaginume dhe për shambull si ato letrat ato i kena shkru vetë, ofta mi paralajmru se këtë video e këmë bovish për content për Halloween, mos mi lëm pa video për Halloween, edhe jena të përgadit edhe mas Halloweeni diçka që kena me gjiru natën e Halloweeni, dhe me thonë që kena me gjiru sët që shpeshini ju videon, kështë që shkujna me videon. Po bona serias që me kon video ja sa me e frekshme. Ciao Bella. Për shëndetje kejtve, mirë se vini me një video atri. Sun po bërta se jena të një mahol qëtu. Për shëndetje kejtve, mirë se vini me një video atri. Sun po bërta se jena të një mahol qëtu, ku i nakon të një shpim pak ma herët, që i nakon se di cëla video. Këthi, të mahol da janë që t'i pusë që konë, që këna bo për spoli herë. Këtu me Ademin edhe Diorin, që t'ja dritin qëtu. Okej, jena orë qëtu, që kjo video garantë publikohet për Halloween, që këna me bo special dhe shka. Shkuj me eksplorimin atë. Ciao. Okej, që kjo është shpia. Qëtu? Qëtu në veç pak. Shëndetje juve. U mi shtinje i dhët. Shtu. Ha? Kubre? Qomre kjo letër kështu. Që të më thonë kjo? Që kjo? Që të më thonë kjo? Kjo i bjen haj. Për shëndetje. Ha? Shushushush. Qa po shkrum? Qa po shkrum? I know who you are. I know who you are. E di kush je. Bien. Nime a? Nime a? Aha, uvo. Jo mos tani naj sen kështu. Ke, ke, o, blici ma katerov. Këtha ma blicin tën? Ke, ni, këtu, këshi, o tët që po bojnë naj sen. Pa të bëbis të sështë nuk e. Ku bre një letër që tu e gjete. Ku shë këllë? Vish pak. A i knu u ju orë. E di kush je. Jo, di më sa. Hajdi shë. Qaf kjo? Shë ka me të bira i ljup. Cëli ljup? Qaf kjo, ka i da i dishinë. Ka... Gjitha dhe një kjitë. Ku? Let's play. Nën? Hajde në ljup. S'pa fokusuit. Let's play, i bjen. Hajde dujna. E kësi, hajt tre gëqe. Ku bre? Dite do
do a random ritual. Po thot bëje një ritual. Nal. A më shtu? Ha. Ço. Kumër. Veç pak. Gëmni, se i kam dy edhe kameran edhe blicin telefon. Blicin. Hajde shtu të dolja veç pak. Që na sen me mujt me ik. Apo një gjizën bir? Një gjizën? Kjo po thot. Një gjizën, a më shtu? I know where you live. A mere këto blicin, një gjizën mirë. Moja të mirë, adin? Veç pak. I know where you are. Veç pak, do a random ritual in your house to end the game. Kjo po thot tjetra. I know where you live. Amishtu? Qaj me këtu? Ha? Qa? Po një ta? Qa? Qa bo? Qa ki mure? Edhe diçka. Qa? They are something ashtu. Jo, ama kamerën besë si të e mojtë kërqysh. Jo, vi. Moje qat blecë të e, unë e i kopi. Ledzej, fokus. We are something. Dhe kësë. Qumë nalë? Hajde. Qumë nalë? Qa ke qa jo? Qa ke qa jo po vëzuetit? A bonë ti? Qa ke qa jo? Qa? O bir di shka po një jetë valohin. Kur? Gull? O bir po tuk në. Një kuf. Kuf? Mos e prek. Ti kosh po njët, valoj. Kur fulli? Kumre? Po vëzutin. Ku? Po lojik. Po tut na. Qaj, që tha i trend, më s'po nga del. Po tuk nga bir. Po hajde të tush të bojnë. Hajde me mu. Dijan, hajde me mu. Që letër. Qa ka lej kera? Hiz. Qa, hajde shdrepu. Qunqak. Ku gjak? Qëtu? Qa po thët? It's too... Pat diqka për mas. It's too late? Pat diqka për mas. Get out before... Me hip nalë. Get out before it's too late. Qa po thët? Hajde dhe nalë të kopë. Oh, shit! O po vë diqka qëtu nalë. O bir po tuk ma. Po. Mut. Privisht të bojna qek. Qa ke qa e zile? Ni zile uni. Ha? Iramut? Po iramut të ka vjen. Hajde nalë të ashtu, hajde nalë. Hajde nashe. Hajde nashe. O bje. Po po tuk ma. Po hajde mos të tush, të drive e taj e na. One i kam dy atë ne. U që kjo si ftyr. Hajde dhe bje. Hajde me mu. Që që kashku të mu bje. Qërën një që kashku qërën. Qërën mu bje.
Ti ha? Ti bon ha? Po që në mundin. M, M, A, A, D, L. V, D, L. Hajde, hajde në mundin. Hajde në mundin. Bu këqër pusht ako najsen? A i kena këqër këtë dhëmat pusht të birë? Shuj, shuj, më zbaj gare. Ku? Qërë muri ku? Qërë muri këtë gjak? Qërë? Pa tup në a birë. Hajde pusht, këtë këni nak. Hajde këni. O mësë të tëtë, hajde këni. Hajde birë. Previsti qërën kitë dhëmë, ata ha najkosh. Qau bo. Qau bo. Qau bo, bje. Qau bo. Po zëtën. Qa ke? Qa? Qa? Po shakë. Si qa? Si frym. Ja bre. Ma na, të ka plët se në birë. E ku pëdën ti? Po e di jo në abir. Musu një qaj e dirë. Po dhe dirë, a unë i po herë. Jo, vjo si fërë. O mu ka pi dorë atë e mojt, pa tri për da verë. Vish t'ja bëj një... Jo, ga një më kohëtë të një. Hajde. Hajde. Po shakit o biru një diska. Qa unë i? Një se frimë, mo... Qa? Oh, double force. A i ke bo që e kënë këtë dhe u ma qëtu? Më zba asni. Hajde bëj nëse. Qëtu s'ka sen, ha? Qëtu a thua ka nëjsen që ke dira? Ha? Qëtu e pikin? Pushe. Hej, dikosh li të këqyrë për masë, vlo. Qa? Pret, pret, pret. O më delë në i sen. O vlo, qëtu letra që a jënë. Qëtu s'pa cenë, a? A i këshirë dhëmë atë kejtë. Shuj në sësë për kohë për ajgore. Qërë ku ka nejtë? Ku? Na ikë bre se po bina i ka. Qërë ku ka nejtë? Po ikë se po bina. Qërë dhe këtu? What the fuck is that? Qërë dhe këtu? O birë. O birë qa qa jë. Qërë? O birë po tuk nga qëtu. Qa? What? Bire, hec. Qa? Mut, hec. O, të mështë të pagjë bërë, hec. Qërë të pagjë në kërë? I'm out. E shto. Qërë e di që hajza tu? E shto, është grëp. E zbi se mu pi dura. Ajde ma nash. O bi ju të ptut na, që që edhe nash, në tavan dhe i ka me dojt. Që më e ka pjot që? Ajde bi. O shit, më ka njërë me, ti i këtë në tavan njërë në net bi. Pashka kur zhë. Mi ka shti i e thë qaj jo. Hec. Ka dolli ta, ka dolli. Shit.
Muskus. Ai n-am cat pauză. Mică, știi să... Vișpac. Acomodie, trolo, acțiu. Ce? Ce-a văzut? You're in the game now. Creiane? Îngizăm. Ksa ma blici în birtie se pom asiș. Ksa ma te blici, na poduc na mir. Qito letra nuk e di qa jen. Apo më qatë mirë. Tash, kur qikuj na në shpebir, me analizu di shka. Hej, një ide. A ti qito ka ka? Qa, ka? Jo, iko. Andan. Jo, alloj. Ik. Ok, e bënëm një foto për thumbnail edhe kësi, që kjo ke videoja, like nësë ju ka pëlqy që kjo ke videoja për Halloween, edhe nëse dëni me po halosë si eksplorime si video, bënë një like. Ciao, Bella, i dua kejbe. Okay.